Në nëndheqin Antonio Guterres, OKB-ja është bërë një institucion antisemitik dhe anti-izraelit që ofron mbrojtje dhe inkurajon terroristët. Është kjo akuza që vjen nga ministri i jashtëm i Tel Avivit, Israel Katz, duke komentuar vizitën e sekretarit të përgjithshëm në vendkalimin Rafah. Ai ishte në anën egjiptiane dhe fajsoi Izraelin për situatën humanitare në Gaza, pa dënuar në asnjë mënyrë terroristët e Hamas, ISIS, që plaçkisin ndihmën humanitare, dhe pa dënuar Agjencinë e OKB-s për refugjatët palestinez, që bashkëpunon me terroristët dhe pa bërë thirrje për lirimin e menjëhershëm dhe pa kushte të të gjithë pengjeve izraelite, shtoi Katz. Ati ju përgjigj vetë kreu i OKB-s, edhe pse jo në mënyrë të drejtë për drejtë. Guterres bëri thirrje për lirimin e menjëhershëm të pengjeve izraelite në Gaza. Asgjë nuk justifikon dëshkimin kolektiv të palestinezve në rripin e Gazës, shtoi ai, duke kthyer apelin për një armpushim të menjëhershëm. Ndërkohë delegacioni izraelit në Doha duket se ka planuar një propozim kompromisi të Shteteve të Bashkuara për numrin e pengjeve që do të lirojë Hamasi me ato të palestinezve të burgosur që do të lirohen. Raportimi vjen nga mediat në Tel Aviv që theksojnë se marrëveshja mbetet në dorë të Hamasit. Në mungesë të një armpushimi, lufta vjen të marrë jetë të pafajshme. Ministria e Shëndetësisë e Gazës, e drejtuar nga Hamasi, njofton se mbi 32.200 njerëz janë vrarë në më shumë se 5 muaj konflikt.